Emomali Rahmon, President of the Republic of Tajikistan. Toj mafi khataru të agjitoj i masir, pa kushishoj i ma gjëti në ajë shudan, barushti usar monje gjedi e gjatë me kunan, maksus akibatoj mafi të agriabi i klimki, dar daomi dahsole i akir bishtar, bë nazar mirësan, misali vazehi in guftahast.